Fakti është sa brenda e sa jashtë, sepse është aq i madh sa nuk nxë asnjë vrim ku të fshihet. I madh sa një kull, provat janë të dukshme. Shkresa, denoncime publike, ekspertiza apo dëshmi që flasin vetë dhe ulërinë. Jemi këtu të larta, të mëdha dhe pa leje. Oligarkia po i sfidon duke u mbyllur gojën prokurorëve dhe hetuesve jo me beton, por me dyshimin e madh për afera. Çudit tona nuk kanë të ndalur sepse kryeministri Edi Rama pasi u ka dhënë leje ndërtuesve për ngritjen e pallateve dhe kullave. Në çdo cep të liru, hakërrehet prokurorëve duke i sfiduar herë me paaftësi, e herë me dyshimin se brenda drejtësisë ka korrupsion. Prokurorisë të Tiranës i mjafton vetëm një firmë e vul nga prokurori për të dërguar dosje në gjykat për akuzën e ndërtimit të paligjshëm. Minimalisht, oligarkët e ndërtimit mund të dënohen me ca orë të mira punë publike, me fshes në duar duke pastruar rrugët e Tiranës, apo dikush tjetër duke vaditur lulet në tarazën e bashkisë Tirana, aty ku Lalieri marton çiftet e reja. Janë 15 raste të evidentuara që kanë shkuar në prokurori në një formë apo në një tjetër, qoftë edhe me denoncime publike për spektakël propagandistik të qeverisë. Prokuroria mund të nisë në çdo kohë hetimet, por edhe pas ndryshimit të kreut të akuzës në kryeqytet, faktet i mbajnë brenda. Asnjë oligark nën akuzë, asnjë biznesmen i lidhur mishëthua me qeverinë, nuk po procedohet dhe si për ironi therse. Rama ka kohë edhe të bëj hokatarin, por si flenë të qetë prokurorët e Tiranës me gjitha të fakt brenda. Minimalisht, çdo dosje e ndërtimeve pa leje ka me 10 persona përgjigjës që duhen dërguar para gjykatës. Së pari oligarkët për akuzën e ndërtimit pa leje dhe më pas 10 inspektor të Inspektoratit Urbanistik Vendor, të Inspektoratit Kombëtar dhe punonjës të policisë së shtetit. Loja do të vazhdoj me kryeministrin që bën sikur denoncon oligarkin, me këta të fundit që blejnë pafajsin me fajin e ndërtimit të paligjshëm dhe me prokurorët që rrisin katet e shukave, për të bërë drejtësi ndaj të pamundurve që ndërtojnë një kotec apo një çati.